Teja pas ka shpirt flori, konkurrentja e Përputhen ka dhuruar fustane për vajzat maturante që s'kan mundësi të blejnë. Teja Trifoni vazhdon të jetë një nga vajzat më të komentuara që pas daljes nga Përputhen, por këtë herë jo në lidhje me jetën e saj private, por me një bamirësi që po bën. Ndjekëset i kanë kërkuar sot Tejas fustane dhe ato të cilat nuk kanë mundësi, ish-konkurrentja ka vendosur të ndihmojë. Siç duket, Teja do lirojë disa fustane nga garderoba e saj për t'i dhuruar në ndihmë këtyre vajzave e duke bërë një gjest që është për t'u vlerësuar.